je të bëjmë gati për betejën ndaj Dragamons. Dragamons. Zgjimi. Boragan, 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 a je mirë shoku? Shoku, ngriu tani, ngriu, ngriu tani, thuaj në një gjë tani. Kjo ishte mbreslënëse. Ha, wow, plako, për pak mendova se të lëndova. Dua të them që ja dole, por kur ja dole mban, ishte sukses i shkëlqyeshëm. Qfar lloj sulmi ishte kjo? Ej, plako, të them të vërtetë, nuk e bëron këtë sulm, ishte vetëm kështu, nuk e di se çfarë ndodhi. Wow, çfarë është kjo? Po, e gjeta këtë gurë të çmuar në atë grop. Ky kristal po plas nga shkëlqimi që po jep. Wow. Ej, prit pak, mendon se kjo lidhet me diçka? Kristali është gjendur sepse po ndjej fuqinë e tij. Ai do të më jap mua një jetë të re. Mjeshtër, oj madhërisëm, e dje që kjo ditë do të vinte. Dikush më tha që kishin vjedhur atë kristal, por kush mendon se e ka vjedhur? Unë do ta marr atje ku është për jashtë dhe do të përfundosh atë që ju keni filluar. Do të jetë pastaj ikona e gjithë Dragamar. Vendi kristalit. Do të shfaqet kudo që të jetë. Gjithçka do të jetë gati tashmë. Hahahaha.